si kodër kamës, si pas informacioneve, kam vërritur në shkollën 9 vjeqare i Sabolitini. Janë dy klasa ku të gjithë fëmijët janë bërë pjesë e kse shkollën 9 vjeqare. Pran me i është drejtoresha Desantila Ferati, e cila do të nga të regoj klasat ku qëndrojnë fëmijët e kopshtit dhe si zhvillohen orët, emësimit dhe shumë gjyrat të tjera, por do flasim pak edhe për kushtet. Kjo është një nga klasat, sa fëmijë janë këto? Këtu janë në 55 fëmijë. Po, e vështirë është, po neve këtu jemi përkohësisht, besoj që të jemi shumë gjatë, besoj se dhe kopshtet do bëhet shumë shpejt. Përsa i përket kushteve, se shikoj që klasat, do të thënë, nuk janë në gjendjen e tyre më të mirë, janë fëmijë të vegjël, lagështira është e dukshme. Lagështirë ka, po të thash që themi jemi përkohësisht këtu. Kështu që mësimi vazhdo normalisht. Klasat janë brenda një shkolle 9 vjeçare. Një pyetje që mund bëjësh përsa i përket tualeteve, në tualetet që shkojnë fëmijët, shkojnë dhe më të rriturit të kësaj shkolle? Jo, mund të them, se do më thënë është vetë një orar kur fëmijët e shkollës kanë pushimin e gjatë dhe janë në banjë, gjë që në ato orar nuk e frekuetojnë fëmijët banjën. Do më thënë, pas taj fëmijët tre vjeqarë shoqërohen me pastrusën. Tualetet janë po të njëjtat? Tualetet janë të njëjta, se tani jemi në shkollë. Në total sa fëmijë janë në kopësht? 113 fëmijë të regjistruar. Drejtoresha, ky është grupi 2 i fëmijëve, klas tjetër dhe me ta. Këtu janë grupi 2 dhe grupi 3, dy grupe një klasë. Do të dy grupe dhe moshat të ndryshme, apo ja? Po, në moshat të ndryshme, grupi 2 4 vjeç, 4 vjeç e gjysëm, dhe grupi 3 5 vjeç, 5 vjeç e gjysëm. Atëherë si procedohet, dy edukatore me dy grupe të ndryshme dhe të gjithë së bashku në një klasë? Dhe cila edukatore ka grupin e saj. Si mund të rinë 50 ca fëmijë, më the që këtu janë 50 e? 54 fëmijë. 54 fëmijë, sa e vështirë është, dhe më dhëmë 54 fëmijë një klasë ka ishtë vogël dhe me këto kushta? Po, është e vështirë, por shpresoj që neve jemi përkohësisht këtu. Këto dy vite jam ma e lodhur se 29-30 tjera. Përsa i përket sistemit të ngrojes, të ftojes, dhe më thënë se ju u bët gogja kohë, të ndimri për shumëllë si e kalojnë fëmijët, edhe tani shikoj që fëmijët janë me xhupa. Për sa i përket ngrojes, nuk është se si vjet kemi qenë më mirë, do të thonë ka ndezur dhe kaldaja. Bukur. Ha? Ka problem? Do të bëhet ky vend, çfarë shiko? Jo, kam vetëm, jo më nuk duhet të bëj negativin, po jam kështu. Më lo kalamaj. Po pse je? Kështu tendencion të shëk gjëra të shumë. Kan fut nga 60 fëmijë në një klasë. Më e më shiçat thot Alba Biri me këtë thot Alba. Emë një